Për të gjithë juve që jeni për me Fiktionsbescheinigung në Gjermani, është me rëndësi të shikoni këtë video, pro a e keni këtë paragraf, për ndryshe mos jam syni pro me lëshu Gjermanien, më u gut pa e ditë të saktë se a keni të drejta ju, se mund t'ju kushtoj pro edhe me prishje të leje qëndrimit në tërsi. Vllazën e motra, për të gjithë juve që jetoni në Gjermani, në qoftë se e keni një Fiktionsbescheinigung, shikoni mirë, janë kështu në Fiktionsbescheinigung tri kutia, duhet ta keni pro të fundit, i cili e ka paragrafin 81 Absatz 4. Me këtë keni drejt të dilni jashtë Gjermanisë, normal që ju duhet ta keni edhe pasaportën me veti pro të shtetit të juaj. Por kujdes, për të gjithë juve që e keni paragrafin 81 Absatz 2 Satz 1 ose 81 Absatz 3 Satz 2, nuk keni të drejtë të lëshoni Gjermaninë pro. Duhet pro edhe pse e keni ato, keni drejtë të punoni, të rrini këtu, por jashtë Gjermanisë nuk guxoni të dilni. Çka është diçka me rëndësi pro për të gjithë juve edhe jashtë Gjermanisë? Në qoftë se shkoni me vetur, i bini për tokë apo me autobus, këshyni le të njoftimat pro të vendindje pro pasi të Kosovës në veçanti, pasi që në Serbi pro e dini që ju del të lashe kur gjë, pa i pagu 100 euro minimum pro kështu haraç nuk mund të kaloni. Për ndryshe, unë ju përshëndes të gjithëve, ju dëshiroj festa të mira, data sot është pro 19 dhjetor, nesër 19 dhjetor 2025, që i bie edhe të shohim fëmijët nga shkolla, për atë arsye edhe e bëra këtë video. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt, Muhamet Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.